Sunt eroat și pe mine, sunt eroat trener, familiar, meci. Dhe në zënësit e shkullës Hajtonica, falemderit shumë që në eroat me prani tuaj. Shmita për ju shëbini, qendra kreative është një qendrë e re, dhe kjo është program jonë i parë. Motoja jonë është arktojmë duke mësuar dhe mësojmë duke u arktuar. Në të njëjtë kohë, e kemi shumë zeksuar që kemi të drejtë dhe guxojmë të gabojmë. Andaj, në ndjeni nëse gabojmë, për shkak se mendojmë se kështu mësojmë. Shpresoj fillimisht, edhe më shumë se fëmijët do të kënaqen, më shumë ti prej gjithëve, e bashkë me ta edhe ne, të gjithë. Do t'ju lutesha e di se gjithë keni dëshirë të fotografoni edhe të incizoni, s'fari telefonat do shtatë ndalje që mos i pengojmë, edhe dyta mos bojmë shumë lëvizje se po i kuptojmë andej. Atëre shkim të kanë shumë. Gospodine. Yeah. Yeah.
Să-ți zic că